japim një arsim të mirë, një edukim të mirë, atë të cilën e kemi dëgjuar para 20 viteve, ku kam dëgjuar unë, ku në shtetet e zhvilluara, ku deri në moshën, deri në klasë 8, nuk mësojnë përmi 100, do të matematikë, do të jenë, po përmendi një element kompleks. Problemi është kompleks dhe të gjithë duhet të japim kontributin e tyre dhe ne mund të flasim për çdo hallk ku është duke çaluar. Okej. Okay. Faleminderit shumë. Të njëjtën pyetje dua ta bëj edhe për psikologën Sefa. Sa janë të vëmendshëm prindrit për raportin që fëmijët kanë me teknologjinë dhe videolojrat? Nga eksperienca juaj për pjesën e shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut. Po. Duke marrë parasysh se kemi prindër të ndryshëm, tani gjeneratat ndryshme, të shprehem, por nënat e reja janë ato të cilët janë më shumë të vëmendshme, janë ata të cilët më shumë ti kushtojnë rëndësi asaj mënyrës se si e kalon fëmia ditën, edhe kur i dërgojnë nëpër kopshte, ata janë më të interesuarat, ndërkohë që nënat të cilët kanë fëmijën e tretë, të themi të katërt, janë ata të cilët jo që i kushtojnë shumë rëndësi dhe shumë merren domethënë me atë se çfarë po shef fëmia dhe si po e kalon kohën e lirë, domethënë më vjen keq që e bëj këtë ndarje, po flas nga përvoja se si është këtu te ne. Ndërkohë që ajo që ne se si të limitojmë dhe si të ndalojmë përdorimin e teknologjisë kur ata, do më thënë, vetëm se po përdorin për të luajtur lojrat të rrezikshme, atë që e tha edhe psikologu në studio, do më thënë, po ndërlidhem vetëm atë që të plotësoj vetëm një gjë që prindrit, do më thënë, duhet të bëhen modeli i parë, i cili, të cilin ata duhet të ndjekin. Mos harrojmë se nuk janë vetëm fëmijët fajtor këtu, janë prindrit ata të cilët i mbajnë më shumë në dorë pajisjet e tyre, ekranet e tyre dhe fëmijët imitojnë. Kështu që nëse ne zbatojmë një rregull dhe fillojmë nga vetja, besoj që kjo do të ndihmojë edhe fëmijët që ata të... Sa mund ta zbatojmë këtë rregull se do të shkëputemi për publicitet dhe kthehemi në studio në pjesën e dytë. Do ta filloj bisedën me Arianën, me historinë e Arianës.